Njerë e jonë rode, po e thonë sërish. Në fjalimet e tyre, në edicionin e 3 të samitit të Kosovës për paqe dhe demokraci, ambasadorët e shteteve të bashkuara të Amerikës dhe të Gjermanisë i ftojnë Kosovën dhe Serbinë të vazhdojnë dialogon. Kjo me arsyetimin se asnjëri nga këto shtete nuk mbështet alternativë tjetër përveç bisedimeve dhe zbatimit të ujtive të territanishme. Ajo që na duhet është serioziteti dhe qëllime në dialog. Duhet qasje re më energjike nga të dyja palët. Është proces, SBA-ja dëshiron të shoh këtë por pa kompromentuar themelet e Kosovës. Zdo të ishte asnjë fitore çdo ndryshim në suverenitetin, pavarësinë apo integritetin territorial apo demokracinë e Kosovës, por nuk është edhe fitore kur minoriteteve nuk u respektohen të drejtat. Hovenier kujdesetari konfirmoi mbështetjen për shtetësinë e Kosovës. Disa nga mesazhet e shteteve të bashkuara, pikërisht tani janë se duan përpjekje për të avancuar një marrëdhënie të normalizuar ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, me qëllimin përfundimtar njohjen reciproke. Ky mbetet qëllimi i shteteve të bashkuara të Amerikës, i pastër dhe i thjeshtë. Por e pati një porosi paksa të pazakont kur i kërkoj Kosovës të mbetet besnike në rrugën e integrimeve evropiane. Për këtë e përdori një thënje të një paraardhësit të tij. Gjyshi im ka thënë dhe ju lutë më falni për karakterin e shëmtuar paksa, se nëse dëshiron të bësh pjesë një klubi, atëherë mos urina në derën e ati klubi. Ndërku ambasadori Gjerman ka kërkuar nga qeveria që të bëj hapa konkret për themelimin e Asociacionit të Komunave me Shumit Sirbe. A i tha se ky veprim është thelbësor për integrimin e sërbëve në institucionet kosovare, por edhe të Kosovës në familjen evropiane. To take up the enlargement chapter. Për të nisur kapitullin e integrimit dhe them vazhdimisht, Kosova duhet të jetë aktive në këtë çështje të asociacionit të komunave me shumicë serbe, sepse është një rrugë e qartë për të integruar edhe pakicën serbe të Kosovës dhe gjithashtu për të treguar se Kosova me këtë tregon se për ta kjo marrëveshje është e gjallë. Ndryshe Bashkimi Evropian mbetet i pakapshëm si për Kosovën ashtu edhe për Serbinë. Krahas kësaj, Rode theksoi nevojën e zhbllokimit të vendimarrjes në organizatën rajonale CEFTA para samitit të procesit të Berlinit më 14 tetor.